Duke lidhur me situatën verit Kosovës, që situata e sigurisë sipas saj nuk është në nivelin e duhur. Çfarë do të thotë në këtë kuadër, meqense jemi duke folur edhe për çështjet sigurisë, të cilat duhet të qëndrojnë bashkë me zhvillimin e shtetit të Kosovës, duhet të qëndrojnë në qendër vëmendjes në një moment si ky gjeopolitik. Po unë kam shumë merak që propaganda, makina e jashtëzakonshme propagandistike e Beogradit do t'i pikturoj deputetet e parlamentit të Kosovës me ngjyra shumë të errta. Në qoftë se është dhënë, nuk e di, nuk e kam ndjek median tonë atje, por unë jam i njoftuar që ka ndodhur një incident në një shkollë ku ka nxënës serb, të cilët dalin me tregishta dhe që ka ndërhyrë një polic. Sot e gjithë media e Beogradit është e mbushur me thuti se aty janë vrarë. Jo është si më thënë, shty një nxënës, por duket sikur aty janë vrarë serbët dhe është bërë një masakër e tmerrshme, sepse ka pasur shumë përhapje. Policia e Kosovës, nëse mund të japte informacion publiku, Policia e Kosovës ka reaguar sot duke bërë me dije se gjaku nuk ka qenë i vërtet, ka qenë boj dhe është ndalur tek zbarja e disa elementeve, po në fakt përhapja ka qenë ajo që thoni ju. Ndjes ju ndërpreva. Pikërisht pra, domethënë, fuqia aty në propagandistike dhe forca bindëse që ata kanë në qarqet e sotshme perëndimore, veçanërisht në kancelaritë të mëdha, është e tillë që kur ata të vendosin raportet e ambasadave të tyre midis një ngjarje të tillë të cilën mund ta marrin për të vërtetë, pavarësisht se qenë ka kundërshtuar nga policia e Kosovës, dhe pamjen që jep Parlamenti i Kosovës, që ka si shtat ju 4 muaj që ka bërë zgjedhje dhe lidhet në një seancë e cila, të them të drejtën, është frustruese. Unë mendoj për çdo zgjedhës të Kosovës, por edhe për çdo njeri që e do Kosovën dhe që nuk ka pas të drejtën e votimit aty. Dhe natyrisht që thirrjet e Bashkimit Evropian për maturi të parlamentarëve dhe politikanëve të Kosovës është më se e nevojshme dhe e duhur, por mos harrojmë se edhe brenda Bashkimit Evropian nuk janë gjithmonë të gjithë në një harmoni dhe konsensus. Edhe në vitin 1999, kur është bërë ndërhyrja ushtarake, ne e dim që nuk kanë qenë të gjithë dakord, por në atë kohë kishte 2 shtete shumë të fuqishme të botës dhe anëtarët të NATO-s, që ishte SBA-ja dhe Britania e Madhe, të cilët natyrisht për interesat humane ndaj popullit të Kosovës dhe gjeostrategjike sigurisht, dhe për të zhdukur një oll turpi që i ngeli perëndimit me ato që ndodhi në Bosnjë, sepse në fakt jemi edhe në prag të 30 vjetorit të kremtimit të marrëveshjes Daytonit. Ata ndërhyn, por a janë sot të 2 shtete dhe shtete tjera të Evropës të tilla që t'i thonë kosovarëve, po ju bëni çfarë doni, ne prapë do ju ndihmojmë, ju nuk e lëmë në Serbi që të futet aty, nuk kanë shumë probleme të tjera, shumë më të rëndësishme sot në Evropë dhe më gjerë se aq. Madje nga informacionet e fundit bëhet me dije edhe se efektivi policisë po kërcënohet edhe me vrasje. Pra, duket sikur vazhdimisht ka provokime të tilla, ne vim nga Banjska, nuk